Tharja e liqenit zbulon fshatin e humbur prej 71 vitesh. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Punimet e riparimit të një rezervuari në Itali kanë zbuluar mbetjet e një fshati që ishte zhytur në ujë për dekada me radhë. Liqeni Resia, në veri të Italisë, është i njohur më së shumti për kepin e kishës që del nga ujrat e tij të akull, madje, pamja e tij mbres lënëse ka frymëzuar një libër dhe një serial në Netflix. Por, me liqenin e tharë përkohësisht, vendasit kanë mundur të shohin gjurmët e fundit të Curon, një fshati që ka qenë shtëpia e qindra njerëzve para se të përmbytej për të krijuar një hidrocentral në vitin 1950. Liqeni Resia, ose Reschense, si që njët në Gjermanisht, shtrijet në Tirolin e Jugut, rajoni Alpin që kufizohet me Austrinë dhe Zvicrën. Fotografitë e shpërndara në mediat sociale tregojnë shkallët, bodrumet dhe muret mbi atë që normalisht do të ishte shtrati i liqenit, afër kullës më të njohur të kishës së shekullit të 14 të. Luisa Azzolini, e cila është nga rajoni, shkroi në Twitter se ishte një ndjenjë e çuditshme të ecje mes rënojave të ish fshatit. Fshati Curon humbi mes ujërave në vitin 1950, kur autoritetet vendosën të ndërtonin një digë dhe të bashkonin dy liqene, me gjithë kundërshtimet e banorëve të tij. Më shumë se 160 shtëpi u zhytën, ndërsa popullsia e Curon u zhvendos, edhe pse disa vendosën të qëndronin në fshatin e ri të krijuar afër. Në ditët e sotme, liqeni është i preferuar nga alpinistët në verë, por edhe në dimër nga vizitorët që mund të ecin nëpër sipërfaqen e ngrirë për të arritur në majë.